35 milion dolar për rëshqitje në rrugës Elbasanit është çmimi që pakoi Edi Rama për t'i mbyllur gojën Ilir Metës që zotohej se s'do të kishte zgjedhje pa opozitën. 35 milion dolar të shqiptarve për ta ulur në karrikën e presidentit dhe për t'i mbyllur gojën. Ky është pazari. Kjo është Republika e vjetër. Ky është komploti ekonomik. Ulen dy veta, pin verë shtrenjtë dhe nga ky na del presidenti i Republikës. Kush më kërkon mua, shqiptar apo i huaj? Pazar me Edi Ramën për hir të stabilitetit pa demokraci duhet ta kuptoj se ajo që ka lindur me 18 shkurt është më e madhe se Partia Demokratike, është më e madhe se opozita, pa tjetër, është më e madhe se Lulzim Basha, e madhe se Shqipëria dhe Shqiptarët.